Ngjyrat e rrobave nuk dallohen qartë si për herë. Ato janë mbuluar me hi, ndërsa të tjerat janë djegur krejtësisht. Krejt kjo gjendje ka ardhur për shkak të një zjarri të shkaktuar në këtë depo në fush Kosovë një ditë më parë. Të lënduar nuk pati, por dëmet materiale të shkaktuara ishin të mëdha. Brenda kësaj depoje që një ditë më parë u përfshin nga zjarri, sipas pronarit janë afër 200.000 euro dëme materiale. Vëllai i pronarit të kësaj depoje, Lazim Demolli, ka treguar se si ka ndodhur e gjithë ngjarja. Voi në ortë tonë komisionit, në forenzika komunale, ortë forenzika e nivelit qendror, mirë për në ordë dhe të kejkut, e kanë bëhë verifikimin, ta është pritet ma ne shka do të bëhët, nuk e dimi. Është kemë dhombet mëja, me të vërtet kemë dhombet mëja. Shkaktari i zjarit nuk dihet akoma, mirë për si pas pronarve, incidenti ndodhi për shkak të energjisë elektrike. Ankesa për çështjen e rrymës kanë edhe banorët e tjerë. Kanë ndalje të rrymës, kur t'jera është mas problemi, se na nuk jemë këto e ato është problemi. Nga KEC kanë mohuar që ky problem ka ndodhur për shkak të energjisë elektrike, gjersa kanë thënë që akoma nuk dihen shkaktarët.